Niveli test mesatar, shumë i thjesht, mesatar. Sa të bënoj? Rreth 20 minuta. Në mbajtë në dhe në dhe Jo, shumë i thjesht. Qa kishte më shumë pyetje? Kishte vetëm tek eseja që mund të shpjegoj për një gjell tradicionale. Vetëm kjo mund ishe pak që mund të shaloje, për shumë i thjesht. Shumë i thjesht. Nivel bënjish, për një orë. Provimi ishte shumë... Nuk ishte i vështirë, do më thënë ishte nivel mesatar. Edhe kishte shumë... Kështu nuk nga kanë lëmë fare me kopju, pa fare, fare. I thjesht fare. Për sa e morove? Për 20 minuta, direkte, në vend, po. Problemi ishte se nuk ta lanë me kopju, po ne i bom vetë, a kuptoj që se si. Po, nësë kemi nevoj me kopju se jenë atë menë shure të zjutë vetë.